Në lagjen 14 të Durrësit në Shkozet, ka shumë rrugë me emra të rinj. E një nga këto rrugë, me një emër shumë të bukur e shumë domethënës, është edhe rruga Mikpritja Dursake, e cila të shpije në breg të një kanali që kalon për gjatë gjithë lagjes. Ky kanal, i cili dikur shërbente për kullimin e ujrave, sidomos gjatë rreshjeve të shiut, tashmë është kthyer në një kolektor të gjitha ujrave të zeza dhe bardha të kësaj zone, si edhe i grumullimit të mbetjeve inerte ndërtimore dhe mbeturinave të punishteve përreth, të cilat kanë mbetur togje anash tij në pritje të rënies së shirave për të derdhur në brendësitë e kanalit, që do të jetë më pas një faktor për bllokimin e shpejtë. Banorët e ndryshëm ankohen për këtë gjendje, por ankesat e tyre nuk kanë sjell ndonjë ndryshim. Siç e shihni juve, qelbur, si banojnë ta njerëz këtu, gjenaf. Si duket? Kur vjen një për herë të parë? Shumë keq më duket. Ere keqe, nuk e duroj dot. Dhe edhe kanë ardhur në zeza? Ujë në zeza, aty derdhë në gjitha. Po i da, së durojt, po, që të bëjmë? Kjo rrugë, në gjendjen që është, bashkë me gjithë lagjen për rreth, të pak të në emrin Mikpritja Dursake nuk duhet ta kishte, sepse tinglon shumë ironike, si për banorët që jetojnë këtu, që çuditen me këtë lloj mikpritje.